Jemi në vrejtë e Mitrovicës, pikrisht në lagjen ku janë byllur dje filialit e Bankës e Serbisë. Në këto filiali janë shpërndarë me miliona euro të cilet janë marru nga banorët e kësaj zone, duke përfshirë këtu shumë qytetarët e cilet vazhdojnë të jetonë në këte pjesë. Në prapavin time duke të saksisht shiriti vendosur nga policia Kosovës dhe organet tjera të sigurisë për të ndaluar veprimtarinë e kësaj bankës, Bankës e Komerciale të Serbisë, cila ka vepruar prej 24 viteve në këtë pjesë, duke mos qenë pjesë e sistemit ligjor të shtetit tonë. Vendimi i institucionit të Kosovës për disiplinimin e denarit dhe për mbylljen e filialës së Bankës Serbe duke që ka tensionuar situatën e vrit të vendit. Policia Kosovës dhe Prokuroria e Shtetit kanë nisur hetimet për rastin i cili është realizuar gjatë operacionit të djeshëm në vrit të vendit. Ky operacion ka shkuar në bazë të rregullave dhe ligjeve, ka theksuar zyrtarët e lartë të policisë për A2CNN. Me urdhër të prokurorit ne kemi hyrë në 6 lokacione për të cilat besohej apo dyshohej se kishte veprimtari kriminale duke u zhvilluar. Aty me neve ishin edhe administrata tatimore e Kosovës. Në fund të rastit është hap rasti me dyshimin shpërlarje e paras, edhe ky rast situohet nga krimet ekonomike në Prishtinë. Situata sigurisë në veri është e qetë, më thonë komplet gjendja, si të qoftë është delikate duke marrë parasysh zhvillimet politike që zhvillohen këtu, tashe disa vite. Por për neve më rëndësi është që në rast të ndodhë diçka ne të mund të menaxhojmë rastin. Kryetari i Kuvendit Komunal të Veriut të Mitrovicës, zoti Uglanin, thekson se Veriu vazhdon të jetë i tensionuar. Ky tension në vazhdon të mbahet nga strukturat e cilat dirigjohen drejt për drejt nga shteti i Serbisë. Tensionimet gjithmonë janë në pjesën veriore. Tensionimet do të jenë edhe ditët në vejim, si pas parashikimeve që i kemi, sidomos Këshillin Sigurimit duhet më votu për gjenocid në Srebrenicë.